Ishin nisur për punë, aksidentohen dhe humbin jetën 2 shqiptarë në Itali. Një aksident fatal ka ndodhur 2 ditë më parë në Trento të Italisë, nga ku mësohet se një kamioçin e një kompanie u përplas me një kamion me targa të huaja. Ngjarja ndodhi jo shumë larg pikës së pagesës së Gjusës, ndërsa viktimat janë 2 shqiptarë nga Kosova, Valdrin Gjyliqit dhe Driton Sadikaj. Sipas mediave italiane, viktimat e përplasjes janë 2 punëtorë ndërtimi banor të Bolzanos që ndodheshin në kamioçin, teksa kabina e shoferit u shkatërrua nga përplasja dhe 2 personat e plagosur, me sa duket mbetën të bllokuar brenda. Gjyliqi, 21 vjeç, ishte nga Malisheva dhe jetonte në qytet me prindrit e tij. Sadikaj, 2 vjet më i madh, ishte nga Deçani dhe jetonte me gruan e tij. Ato mëngjes ata ishin nisur së bashku me një koleg tjetër drejt Brunikos, ku punonin në një kantier ndërtimi. Mësohet gjithashtu se ata sapo kishin hyrë në autostradën që shkonte në veri, kur në kilometrin e 50 midis kabinave të pagesës së Gjusës dhe Bresanones, shoferi filloi manovrën për të kaluar nga korsia e parakalimit në korsinë e qarkullimit, ku megjithatë nuk vuri re se kishte një radhë të gjatë kamionësh që lëviznin ngadalë dhe ai nuk mund t'i shmangte ato. Raportohet se pas aksidentit trafiku bllokua në të dyja drejtimet për disa kilometra dhe më pas rifilloi me radhë dhe ngadalësime. Nga ana tjetër, helikopteri i emergjencës Pelikan 2, kryqi i bardhë dhe një mjek dhe ekipi shpëtimit zjarfikës vullnetar të Gjusës, Bresanones dhe Varnës dhe policia e trafikut ndërhyn në vendngjarje për të ofruar ndihmë, por pamundur të shpëtojnë jetën e 2 shqiptarëve.